provojna s'bashku çokoladën ma virale të TikTokit. Këtu është një raspberry, një fruit, çfarë do t'jetë, edhe ka çokoladë të bardhë edhe të zezë. Ah! Kena bu gabim. Kena bu gabim. Këtu po thot mi lon një herë mu shkri para se mi hongër, por ne masi që jena njerëz që s'të presmi, mi hojna. Oh no. Gëzuar. Unë vrajti. Nuk pe kuptoj hype-in, se s'kana diçka shumë ekstra. Unë po t'i ngri ka dhomë. A, unë lua. 5 me 10. Pas? Se shumë e ftohtë është. Nëse këtu e kena pak edhe ne fajt se nuk e kena lënë mu shkri, ama edhe me Ali, ama shije. leni mu shkrita na e provojmë na prapë. Hajde, poshti dy.